Back in boy. Back in boy. Po ina. E ka kap tash tonalitetin e lartëm, nuk e lëron. Dolën në origjino por edhe. Fillova të përtas direkt sepse kemi mysafir dhe këta mysafirët janë nga origjina ime. Ashtu e kemi. Tonë dhe sa afrohen, sa veta ishin sot 11, 11. Do të përtasin dhe ne. Tregoja, po tregojmë botës që e ke shokun tat që gjasi po. S'kemi çti fshehim. Kemi një shokun tim i cili përveç shumë gjërave që bën, shëtit shumë. Ashtu ë. Dhe kjo është gjëja më e mirë që bën në jetën e tij. Sa shqiptar shqega. Është shumë shqiptar. Do të prezantosh ti apo do të prezantojmë? Prezantoj. Është Niko Gjeta. O Niko! Hello, hello, hello. Ku je he burr? O, është farë burri se kena vazhdu me boha me një traditën, si po thot edhe Ina. Aha. Se po jam të një. Jo, si thot arditin, në përmjet, jo në përmjet televizorit, në përmjet telefonit, ju lutem. Për një kështë në përmjet telefonit. Dhe vras, do na marri dhe profesionin live, direkt, do na marri. Të mërë dhe zanatin, e kupton kapitenës e qarë. Edhe pak do fillu të flasi me kullën ton. Po, do fillu të mërë të vesh me kullën. Se që përpëjtë që për regjinë, e në kështu shumë në regjinë. Kena tentu edhe i në të vazhdu për me e kultivu pëmen në një mënyrë që... Që e tu bo, më burë? Që po bënë? Që po bënë? Problemi... Gjiro, pra! Jam... Shive. Përveç gjirove, të këtu për me baj fjekë gjiro në për vendin tem gjyshit paka shumë, sepse kena pas fatin e mirë. Edhe nga... Origjina jo në malit, jena këthy në një ambient shumë interesant, në ajasim zonën e Ashlagja në mëtë vjetat qytetit Shkodrës. Tu ka lëndina dhe ora më vjen shumë gjyna, që i shof bjerën, thojmë ne, nga origjina jonë. Gjitha shujtë të shqipërë, mos e vetë mandin? Me lanë bjerë shumë gjyna. Nërko, karantina ka të mirat, po ka dhe të qijat e vetë, po ne mundonë për me marë të mirat kërësisht. Çe do bëj? Ke marr kapiten po punon tokën. Kazmën, ke marr lopatën dhe duke punuar tokën? Por më, un kam marr laptopin tim edhe MacBook-un tim. Lutem, po punon tokën mo. O Niko, po punon tokën. Po bën një projekt që dikush tjetër do ta punojë. Unë jam unë me nga ana tjetër. Por po bën një lejthiash të çuditshme, arrash, agrumesh nga më të ndryshme. Momentalisht jemi duke punu me gropat, me pehrimi. Ja udhëron një zgjidhje fantastike për të kaluar karantinën. Jo, po kush thot që rinia shqiptare nuk punon? Ja të shohit marr shembull. Dëgjoni Niko, se ne po të prezantonim pak përpara dhe po flisim në fakt dhe për aktivitetet e tuaj që bën, sepse tani këto që po bën tani janë sigurisht të detyruara nga kufizimi i lëvizjeve, edhe të progëzojmë e para punës. Jo, janë edhe për të mirën e biznesit, siç po thoshim, sepse këto gjë janë të tana vetëm frute të mira që ne mundena me bëj një marketing, pse jo shumë të mirë, sepse duhet, është prodhim vendor, si po i thojmë ne. Ne mund të nashit turistave, njerëzve që vinë me vizitu lumin e shalë, aty donim të dilim. Aty donim të dilim të keqen e kapele, sa të bukur ma pas këtë kapele. Si eksplorusis. Ta mam si turist. Si Indiana Jones më shbër. Tani, digjo, sepse po i shpjegonim dhe njerëzve që ti i e dhe një tour manager shumë i mirë, përsa i përket kryesisht pjesës veriut, dhe më saktësisht lumi i shalës është ekskluziviteti jotë. Po. Është bërë dhe shumë i famshëm këto vitet e fundit. Blini parku dhe zona aty e lumit të shalës është një destinacion shumë i famshëm në fakt. Një, dy, tre fjali dashur të lutem për lumin e shalës. Do ju njoftojmë me informacionet të bollshme. Si fillim, aty është zona e lumit të shalës që ne bëjmë një gabim parkour. Është në pjesën e Shoshit, aty e ka pjesa e rajonit të Shoshit. Por ai burim lumit vjen nga Majra do Hinc dhe e përshkon krejt shalën. Edhe automatikisht shalë, siç po thoshim, pjesa e rajonit. Si fillim që ta marrin vesh gjithë ata që nuk kanë qenë asnjëherë, jemi në Dukagjin. Flasim për malësi dhe flasim për male të forta. Male të forta, të hekurta me një jetë relativisht të vështirë, por kjo nërthuret me një mënyrë perfekte me mrekullinat i vendit që është egërësia me bukurinë. Është një nërthurje që vetëm kush e ka pa mundet realisht për me dha pra, një përgjigje mi. Kjo do na interesonte, anë tjetër për turizmin e shalës, a si është i organizuar aty? Eksakt. Aty jena eksakt kjo pjesë turistike ku ne thojmë është blini i gurit të Lekës, Shosh, Shqipëri.
Pra, aty mendohet se është zona e blirit. Aty ka një gur, si quhet guri Lek Dugagjini, pra guri Lekës, sepse vjen nga Prishtinë, princi joni i parë Lek Dugagjini. Që është shumë interesant, unë kam shkuar, kam vizituar, është rreth 1 orë, 1 orë 20 minuta ecje malore në këmp. Hiking, e të ndryshe, hiking shumë. Pra, shumë moderne. Hiking. Është shumë interesante, sepse ajo zonë ka marrë këtë emër, për të vetë në rështyve, pika vëjtimit në ajgur, është aqë mrekullueshme, sa nuk mundet me përshkru as piktori, as fotografi, as videografi, për jas... Nuk ka kamera në botë që mundet me talon atraksionin real që ka i vend. Sepse ban një krehje të zonës. Komplet aty në Alpeve që janë Josho, Shipo Kap edhe Shalen edhe Mollen edhe shumë zona. A keni folur tani për sa i përket të blini parkut apo planifikoni gjë, sepse sigurisht ndoshta është akoma herët për të kuptuar se kur do filloj lëvizja më normale. Them të drejtën, u kam tentuar me kontaktu me Trumpin, por nuk ka la një zgjidhje për çekin e karantin. Kjo po na privon shumë, them drejtën. Dgjoj, Trumpi nuk ka zgjidhje as për vendin e vet, jo më për ne. E parë punës. E dyta punës, un personalisht që e kam vizituar Blini Parkun dhe kam qenë aty. Eksakt. E di shumë mirë që ajo shpreha Tajlanda e Shqipërisë është absolutisht e vërtetë. Ne ndonjëherë harrojmë se sa vend po ne realisht harrojmë ndonjëherë se sa vend të bukur kemi dhe çfarë mrekullish kemi shumë afër. Dhe është gjunat, mos i shohësh, mos i eksplorosh dhe të kuptosh madje edhe për kulturën tënde se si kanë jetuar para artësit e tu dhe se si është organizuar e gjithë mënyra për të ardhur deri sot këtu ku jemi. Tani, atje që të shkosh është e kufizuar transporti apo do të shkosh me varg deri aty dhe pastaj mund të bësh plazh apo jo? Eksakt. Aty është i kufizuar, pra infrastruktura për me shku deri në Lumineshalc është e kufizuar, pra nuk mundet çdo kush me marr makinën e vet dhe me shku ose është zgjidhje e mirë me marr ose emergjenca civile ose në jet. Ella ja do të thënë por i vetmi më i realizueshëm është nëpërmjet makinës deri në digën e Komanit. Në kalatën e Komanit marrim varka të vogla sepse është po pra vetë fjala lumi shalës, aty nuk mundem me marr tragjedi siç na çon Koman, sepse lum. Ne automatikisht të marrim një trip shumë interesant edhe nëpërmjet gjatë rrugës nga Kalata Komani deri në lumin e Shalës, është realisht një peizazh me një atraksion shumë interesant, sepse siç nuk e di a din shikuesit, por një pjesë mendoj se do ta dinë shumë mirë, edhe dëgjuesit, liçeni Komanit bën ndarjen rajonale të Pukës me rajonin e Shkodrës. Pra, momenti që ne vazhdojmë rrugën për lumin e Shalës, kraun e majtë kena vetëm Shkodër, kraun e djathtë thonë kena vetëm Pukë për një periudhë, për një sa pas ka marr malli për profesionin e bursa ju futet ajo ka marr malli realisht ka marr malli kam tentuar me shku por ja kjo situata kështu po na privon ja mirë trim sigurt të jemi të sigurt aty ku jemi para punës pastaj moj sigurt tona ka shkërkush në botë lutem pastaj edhe nga ana tjetër dhe për ta mbyllur aty pastaj ka dhe lokacione ku njerëzit mund të rrin mund të qëndrojnë mund të akomodohen apo jo? Absolutisht. Aty ka akomodime të edhe hoteliere, edhe restorantit, edhe barit me kushtet normale, sepse me një infrastrukturë që i përshtatet edhe ambientit sepse është goxha i vështirë. Po në midis të 4 male ose 5 maleve, sepse nuk ke as val telefonit. Kja gjoja e ma mirë që kena rrume e thanë, por gjithsesi jam i sigur se njerëzit e ti aty nuk ka val telefonit. Ja, e thamë dhe këta, morën veshë dhe këta bugur. Shpërgullia vetë, por e ka si po të përja shërbime shumë të mira, por që është marën si ishme është shërbimi bujarë aty. Zemra është vetëm me bardë. Në bugur. Edhe kemi aftën për... Niko, ne të urojmë punë të mbarë Byrazer, me kazëm në dorë me gjitha projekte dhe tua. Urojmë që të mbyllet sa më shpejt kjo situatë që ta bëjmë dhe ne i gjiro nga Lumi Shalës. Ta bëjmë dhe ne një krimse në klasi shvirti. Sun Mirmela, kam ka qko që du me shkuja, tani që bona mbarë. Unë sija. Ja, tashi, edhe u martënit e tua me Italinë që... Lere dhe mua bet, lere. Letani. Por gjithsesi, punë diplomatike si e, se ti më kupton për Byrazer, punë diplomatike si jemi.
E kje se vajsa kemi vuajtur këto kohë unë vallë. Niko, ikë tash, hajde, vazhdo. Niko, të përqafojmë, faleminderit. Ju pafshim. Hajde, ishim me Niko Gjethen, për të kuptuar jo, s'ishtë për bënë Shkodrë, asaj në Shkodrës ishte, aty ishte duke markasmen. Jo, aji në Shkodrë është, po është afër, dhe më thënë, në hyrje të Shkodrës, është kjo lagja më e vjetër e Shkodrës që po thoshte Niko që është ajasme. Aty ku nuk ka koronavirus, sepse ku... ka kaluar brënda, e ka ka përcyra të zonën. Dhe po mbjellte lajthi, mova, kazën në dorë, një shëmbull shumë mirë për... Nërkohë që për gjithë ata që janë kurioz të dinë se për çfarë po flisim më konkretisht për sa i përket Blini Parkut, ju ftojmë që të ndjekin këtë videon për të parë pikërisht atë vendin që krahasohet shpesh nga ne, por dhe nga të huaj që kanë shkuar, kanë pasur fatin e madh shkuar atje si Tajlanda e vogël e Shqipërisë.